Autostrada Tiranë-Elbasan do të hapet në mes të qershorit. Tuneli ka përfunduar dhe rruga po asfaltohet në 2 krahat e saj. Drejt fundit janë edhe punimet në 2 urat kryesore. Kryeministri Berisha u premton dibranëve përfundimin e rrugës së Arbrit në 2 vitet e para të mandatit të tretë qeverisës dhe ndërtimin e Universitetit të Dibrës. Ndërsa Edi Rama u premton mbylljen e procesit të legalizimeve brenda mandatit të parë të qeverisë socialiste dhe dorëzimin e tapive në dorë nga vetë ai si njëri i premtimeve të mbajtura. Elhajda Adani u kualifikua mbrëm për në finalen e garës televizive The Voice of Italy fal vlerësimit të publikut dhe votës së drejtuesit të ekipit Ricardo Cocciante. Bayern Muniu dhe Borussia Dortmundit zhvillojnë sot stërvitjen e fundit përpara finales së Champions League-s. Orakujt shtazor parashikojnë se kupa do të ngrihet nga bavarezët. Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ju përshëndes nga edicioni kryesor i lajmeve në Klan. Do të shohim zhvillimet e kësaj dite. Autostrada Tiranë-Elbasan, vepra më e rëndësishme në infrastrukturën rrugore pas rrugës së Kombit, do të çelet në mes të muajit qershor. Tuneli ka përfunduar, ndërsa rruga po asfaltohet në të 2 krahat e saj, sikurse po përfundojnë punimet edhe në 2 urat kryesore të këtij segmenti. Brenda mesit të qershorit, autostrada Tiranë-Elbasan do të hapet për qytetarët. Në pjesën më të madhe të autostradës është hedhur edhe shtresa e parë e asfaltit, çka tregon se shumë shpejt kjo rrugë do të jetë gati. Tuneli ka përfunduar në 2 galeritë e tij me gjatësi 2.4 dhe 2.6 km. Por jo vetëm tuneli, është asfaltuar edhe një pjesë e rrugës në të 2 krahat e tij drejt Tiranës dhe Elbasanit. Punimet në veprat e artit janë në fazën e fundit. Brenda pak ditësh përfundon edhe ura që ndodhet 3 kilometra larg hyrjes së Elbasanit. Katër vinça gjigantë ardhur për herë të parë në Shqipëri nga projekti i autostradës Tiranë-Elbasan bëjnë të mundur që në një kohë rekord të vendosin trarët e urës. Këtu ndodhen 4 vinça me kapacitet ngritës nga 250 ton deri në 500 ton secili, me të cilët kompania arrin një ritëm që të vendosi deri në 10 trar në tetor. Pra rreth 45 minuta vendosja një trall. Mendojmë që në mesin e verës të bëjmë të operueshme gati 2/3 e autostradës. E veçantë në llojin e vet është edhe ura e parë në dalje të tunelit, siç njihet me termin teknik, viadukt, 260 metra e gjatë dhe 45 metra e lartë. Kjo është ura e parë për nga mallësia dhe mënyra e ndërtimit që realizohet në Shqipëri. Hapësira dhe mallësia e kolonave mbajtëse e bëjnë të veçantë këtë urë. Ndodhet në fazën e fundit të punimeve dhe për pak ditë do të jetë gati. Punohet pa pushim ditën dhe natën. Jemi pothuajse në orët e para të mëngjesit, çka tregon se në autostradën Tiranë-Elbasan punohet 24 orë pa ndërprerje. Aktualisht janë të mobilizuara rreth 1000 mjete me 1500 punonjës. Turni i tretë për të pas më pak trafik punojnë vetëm makineritë e rënda. Pra këtu nuk punojnë makineritë që kanë kapacitet 20 tonë e poshtë. I pari do të hapet segmenti i tretë nga dalja e tunelit deri në Elbasan. Punimet janë në fazën e fundit. Shpresojmë ditët e ardhshme, domethënë të mbarojë dhe shtrimi me asfalt i të gjithë seksionit të rrugës. Gjatësia e rrugës është 12 km, duke nisur që nga dalja e tunelit deri në rrethrotullimin që është në Elbasan. Përfshihen 6 ura, ndër të cilave ura e parë që është viadukti. Autostrada Tiranë-Elbasan është e gjatë 27 km, pothuajse gjysma e distancës së rrugës së vjetër. Kjo vepër, e dyta për nga rëndësia pas rrugës së Kombit,
Do të përgjysmojë udhëtimin mes Tiranës dhe Elbasanit dhe do të shkurtojë distancat e të gjithë qyteteve të zonës juglindore me kryeqytetin. Partia Demokratike ka prezantuar kandidatët e saj për deputet sot në qarkun e Dibrës. Kryeministri Berisha ka falenderuar Dibranët për mbështetjen që i kanë dhënë Partisë Demokratike, ndërsa ka premtuar se në mandatin e ardhshëm qeveria do të realizojë 2 projekte të rëndësishme, siç është rruga e Arbrit dhe Universiteti i Dibrës. Në një tubim elektoral në qytetin e Peshkopis, kryeministri Sali Berisha ka prezantuar kandidatët për deputet të Partisë Demokratike në zgjedhjet e 23 qershorit. Teksa falenderoi Dibranët për mbështetjen e vazhdueshme për Partinë Demokratike, kreu i qeverisë premtoi se do të punojë bashkë me deputetët e këtij qarku për të bërë gjithçka për Dibrën, Matin dhe Bulqizën e zhvilluar. Por ai u ndal në veçanti në 2 projekte madhore, rrugën e Arbrit dhe hapjen e Universitetit të Dibrës. Kemi dhe një ëndër të bukur. Rruga e Arbrit do kishte përfundur në qoftë se nuk do da dinte një problem serios gjeologjik me tunelin e Murrizit. Vepra më e parë e 2 vitet të para do t'jetë tuneli Murrizit, rruga e Arbrit, poshtë jugut dhe universitetin do t'a krejë. Kreu i qeverisë nuk la pa shigjetuar edhe kryetarin e Partisë Socialiste Edi Rama për ato çfarë ai u tha Dibranëve pak javë më parë. Erdhi këtu dhe u thot socialistëve të Dibrës, demokratët ju japin rakip me sheqer. Dhe ju votoni demokrat të dehur. Zoti Rama, Dibran, demokrat dhe socialist, ka 2 tipare më të spikatura, të mençur dhe punëtor si ata. Dibran, socialist dhe demokrat, nuk mund të pajtohen me ty. Kryeministri shprehur bindjen se Dibranët do t'i japin Partisë Demokratike mandatin e 5 më 23 qershor. Dibranët dhe Dibran janë të vendosur me 23 qershor t'i japin Shqipërisë mandatin e 5. Për Dibrën, kryeministri premtoi se mandatin e ardhshëm qeveria do të asfaltojë çdo kilometër rrugë të këtij qarku, do të ndërtojë ujësiellsa, kanalizime e shkolla moderne dhe do të rrisë grantet e subvencionet për fermerët. Në Peshkopi, kryeministri mori pjesë edhe në inaugurimin e rikonstruksionit të gjimnazit Sejit Najdeni. Mirdita. Shumë. Është një investim me vlerë 160 milion lekë që u shërben 1225 nxënësve me 27 klasa, 2 kabinete informatike, 3 laborator dhe ambientet sportive e palestër. Kryeministri premtoi se arsimi do të jetë prioritet edhe në mandatin e ardhshëm. 4 vitet që vinë do të jenë vitet e përpjekjes son të madhe drejt niveleve më të larta të cilësisë. Do të jenë vitet e përdorimit në shkallën më të lartë të teknologjisë informacionit dhe mjeteve më moderne të mësimdhënies. Kreu i qeverisë u kundërpërgjigjet akuzave të bëra nga Edi Rama se kur drejtonte Bashkinë e Tiranës nuk kishte para për të ndërtuar shkolla. Ai tha se qeveria i dha 21 milion euro, por kjo shumë u shpërdorua. Kryeministri mori pjesë edhe në inaugurimin e fillimit të punimeve në rrugën që lidh fshatrat Tren dhe Mela në Dibër. Rruga është një investim me vlerë 21.4 milion lekë dhe ka një gjatësi 1.5 kilometra. Së bashku me furnizimin me ujë, me shkollat, me energjinë elektrike, e shtron fshatin Tren në një lagje të qytetit në kuptimin e një infrastrukture të njëjtë me qytetin. Është një investim i Agjencisë së Zhvillimit të Zonave Malore në bashkëpunim me komunën Melan, nga i cili përfitojnë rreth 500 banor. Partia Socialiste sapo ka prezantuar kandidatët e saj për deputet në Fushkruj. Në këto momente kryetari socialist Rama po flet përpara qytetarëve të Fushkrujës. Ne do të lidhemi direkt për pak minuta. Raskapitse me tokën në bujqësi.
që datën 23 qershor, në pak sekonda, duke vendosur një kryq, aty ku shkruan Partia Socialiste, t'i jepni vetes certifikatën e tokës. Dhe dua të vazhdoj më tutje me të gjitha ata që janë të pafuqishëm përballë çmimeve të ushqimeve. Me një kryq tek Partia Socialiste, bëni zero taksën 20% saliut për vezët, qumshtin, mielin, vajin dhe bukën. Me një kryq tek Partia Socialiste, bëni zero taksën 10% saliut tek ilaçet e të smurve apo të më të moshuarve në familjet tuaja. Me një kryq tek Partia Socialiste në fletën e votimit, të gjitha ata që punojnë me tokën do të bëjnë zero taksën e qarkullimit naftës, do të heqin akcizën e naftës, do të heqin taksën për plerat kimik, do të përgjysmojnë taksën për farat dhe fidanët dhe do të financojnë pesësisht bujqësinë dhe blegtorinë, duke financuar po ashtu me programin e Partisë Socialiste $160 milion për të çuar ujin në çdo parsel dhe për të mos lejuar më përmbytjen e tokës bukës. Ishte kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama pas prezantimit kandidatëve në Fushë Krujë këtë pasdite. Kronikën e plot do ta keni në edicionin e radhës. Ndërkohë që më herët kryetari i opozitës Edi Rama ka zhvilluar një bashkëbisedim me banor dhe me fermerën të Rashbullit në Durrës, ai ka premtuar se brenda mandatit të parë të qeverisë, socialistët do të mbyllin procesin e legalizimeve. Nga kryeqyteti Edi Rama e ka zhvendosur këndin e fjalës në fshatin Rashbull të Durrësit për të bashkëbiseduar me fermerët e kësaj zone. Shqetësimi kryesor që ju prezantua kryesocialistit nga vetë banorët e vendosur vitet e fundit në këtë fshat, ishin certifikatat e munguara të pronësisë për ndërtimet pa leje. Rama premtoi se do t'ju dorëzoj personalisht atë brenda mandatit të parë, si dëshmi që ai është njeriu i premtimeve të mbajtura. A do t'ullet poshtë e propaganda që po bën nga gjasa që na televizim me ardhin Edi Ramën në pushtet? Kur vini u thonë që mos votoni Edi Ramën, se do t'ju marrë dhe çoj prapë mirë ditë. Pse nuk i thoni, po mirë më këtë votojmë juve, kemi 20 vjet që ju votojmë, ku e keni legalizimin? Tashti po ju themi gjë. Jo Edi Rama, po Enver Hoxha sikur të ngjallej, juve nga aty nuk ju merrte dot t'ju çonte prapë andej nga erdhët dhe as nuk i prishte dot 400.000 ndërtime që janë bë gjithë këtë periudhë. Unë po ju them që atje në Shënavlash do vi unë personalisht dhe do t'ju jap simbolikisht legalizimin e parë dhe pastaj do t'i legalizojmë rast pas rasti gjitha me radhë. Edi Rama tha se fshati shqiptar është i rrënuar, por pranoi se përgjegjësia për këtë nuk është vetëm e qeverisjes 8-vjeçare të demokratëve. Nuk ka filluar e keqja e fshatit me qeverinë e Saliut, ka filluar kohë më parë, por me qeverinë e Saliut e keqja e fshatit është kthyer në një gangren. Sot fshati ka nevojë për një dorë partneriteti dhe për një mbështetje të madhe nga qeveria. Ne do ja shtrim dorën fshatit dhe do ta mbështesim me gjithë fuqinë tonë. Si gjithmonë, nuk kanë munguar dhe leksionet e kryesocialistit për bashkëbiseduesit. Djali me kapele që është mbrapa, çonkëm, jepi karikën atij. Ulu, ti edhe ul, edhe me kapelen hije, edhe 18 vjeç, edhe ai baba jot në kom. Kjo është çudi e madhe. Edhe rilindje këtu mbalti. Se si do rilindësh ulti në i baskevu? Jo, nesër Champions League. Se aty se punë tjetër s'ke ç'të bësh, s'ke fajti. Kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta gjatë një takimi që ka zhvilluar me investitor italian në sektorin prodhues në Shqipëri tha se plani ynë për punësimin është rruga më e shpejtë për ta vënë Shqipërinë në punë. Meta tha se duhen mbështetur investitorët e huaj në mënyrë që të rritet interesi atyre që duan të investojnë në Shqipëri.
Kreu i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta zhvilloi një takim në një biznes italian të sektorit prodhues të materialeve të ndërtimit. Në këtë takim Meta tha se duhet të jepet më shumë mbështetje zhvillimit dhe inkurajimit të bizneseve të huaja, sepse ato kanë një ndikim të drejtë për drejtë te punësimi dhe ekonomia e vendit. Plani ynë për punësimin është rruga më e shpejtë për të vënë Shqipërinë në punë, për të inkurajuar investimet vendase, investimet e huaja për cilat kemi aq shumë nevojë, dhe për këtë ne do të bashkëpunojmë ngushtë me të gjithë investitorë dhe sipërmarrësit, vendas dhe të huaj, sepse kjo është domosdoshme për të hapur vendet e reja të punës. Kreu i LSI premtoi se forca që ai drejton do të jap kontribut maksimal për krijimin e parqeve industriale dhe zonave të lira ekonomike, si edhe për lehtësimin e barrës fiskale për një periudhë 5 vjeçare për të gjitha këto biznese, në mënyrë që të arrihet qëllimi kryesor, shtimi vendeve të reja të punës. Një lehtësi e veçantë e specifikuar qartë në planin ton për punësimin është pikërisht bërja zero e taksave dhe tatimeve për të gjitha bizneset e reja, të huaja, të cilat investojnë për një periudhë 5 vjeçare deri në 30 milion euro. Meta tha se LSI do të vazhdojë të jetë angazhuar në planin e saj prej 5 pikash për punësimin. Ai theksoi gjithashtu nismën e rimbursimit automatik të TVSH, e cila sipas tij do të jap fund një herë përgjithmonë problemit të bizneseve me administratën tatimore. Partia Demokratike i ka bërë thirrje sot përsëri Partisë Socialiste që të votojë 3 ligje të integrimit përmes zëdhënëses së Selis Blu. Rama i ra dajres, sepse dhe ai vetë është i ndërgjegjshëm për dëmin që u ka sjellë të gjithë shqiptarëve me bllokimin e 3 ligjeve, sepse nuk ka arsye dhe sy e faqe t'u dalë përpara studentëve, sepse u mohoi sipërmarrësve me qindra mundësi kreditimi, sepse u mohoi mjekëve, infermierëve dhe mësuesve me 10 mundësi kualifikimi, sepse nuk ka sy e faqe t'u dalë përpara fermerëve. Partia Demokratike edhe një herë e fton Ramën t'ia lërë dajren e fajës për një ditë të vetme Koços dhe të hënën të bashkohet me sloganin e Partisë Demokratike përpara për të votuar 3 ligjet. Kryetarja e Kuvendit Jozefina Topalli ka pritur në një takim koordinatorin special dhe kryesuesin e vëzhguesve afat shkurtër të OSB-s si dhe drejtuesin e zyrës së Asamblesë Parlamentare në Vjenë. Zonja Topalli theksoi vendosmërinë dhe angazhimin maksimal për një proces zgjedhor të lirë e transparent të standardeve më të larta ndërkombëtare për të bërë të mundur që këto të jenë zgjedhjet më të mira të zhvilluara ndonjëherë në Shqipëri. Në lidhje me çështjen e KQZ-s, ajo tha se majoranca është e gatshme të mbledh parlamentin në çdo moment për të votuar 3 emrat për vendet e lëna bosh nga Partia Socialiste dhe opozita. Në takim u vlerësua rritja e numrit të qendrave të votimit dhe qendrave të numrimit, të cilat do të bëjnë të mundur që rezultatet e votimit të shpallen në kohën më të shkurtër të mundshme. Nga ana e tij, zoti Roberto Batelli, koordinatori special dhe kryesuesi i misionit vëzhguesve, shpreu mirënjohje për ftesën e kryetares Kuvendit që në Shqipëri të vi një numër sa më i madh vëzhguesish zgjedhor, jo vetëm nga Asambleja e OSB-s, por dhe Këshilli i Evropës apo Parlamenti Evropian. Ministri i Drejtësisë Eduard Halimi ka kërkuar politikës që të mos e përdorë sistemin gjyqësor për të fituar kredite politike. Në nënshkrimin e një memorandumi në funksion të njohjes së vendimeve të Gjykatës Evropiane të drejtave të njerëzit, Halimi pranoi se sistemi gjyqësor ka probleme, por tha se sulmet politike nuk janë rruga e duhur për ta ndryshuar situatën. Shumë shpejt çdo gjyqtar, çdo avokat apo student i fakultetit të drejtësisë do të ketë në një portal të gjitha vendimet e Gjykatës Evropiane për të drejtat e njerëzit. Një tjetër projekt që sipas ministrit Halimi ndihmon në rritjen e transparencës. Ne kemi digitalizuar çdo gjykatë të këtij vendi gjatë gjithë këtyre viteve dhe qytetarët kanë mundësi të shohin se çfarë ndodh në gjykata 24 orë në 24 nga momenti i erdhjes padis deri në përfundim të procesit. Po kështu dhe institucionet monitoruese kanë mundësi ta bëjnë këtë. Ministri Halimi theksoi domosdoshmërinë e votimit të ligjit për gjykatën e lartë dhe tha se sulmet ndaj gjyqësorit nuk janë rruga e duhur për të përmirësuar sistemin. Sistemi gjyqësor nuk mund të përdoret si tabel për kredite politike nga askush. As duke sharë, as duke thyer dhe as duke dhënuar integritetin e gjyqtarëve të këtij vendi. Kjo nuk është rruga e duhur dhe nuk është as fija e barit që politikanë dështuar rrezikojnë të mbyta. Sistemi duhet përmirësohet dhe sulmi ndaj tij nuk është rruga e duhur. Rruga e duhur është rruga e reformave,
për një gjyqësor të pavarur, të votohen ligjet për gjykatën e lartë, ligjet që nuk lejojnë aktorëve të japin devianca, nuk lejojnë aktorëve të sistemit drejtësisë të devijojnë nga dhënia e drejtësisë, reforma që përshpejtojnë procedurat gjyqësore, reforma të cilat i bëjnë gjyqtarët më profesionistë, si kjo e sotmja, që jam i bindur që do të ketë një impakt absolutisht pozitiv. Memorandumi i mirëkuptimit mbi administrimin dhe menaxhimin e aktiviteteve të bazës së të dhënave të ligjeve për të drejtat e njeriut të projektit të Ballkanit Perëndimor u realizua nga Qendra Ajre në Londër dhe Qendra Europiane në Tiranë, në bashkëpunim me Ministrinë e Drejtësisë, Zyrën e Avokatit të Shtetit, Shkollën e Magjistraturës dhe Unionin e Gjyqtarëve në Shqipëri. Vazhdojmë tani me lajme të tjera, flasim për kulturën. Elhajda Dani, këngëtarja shqiptare, mbrëm ka arritur kualifikimin për në finalen e garës televizive The Voice of Italy që transmetohet në kanalin Rai 2. Në garën me italianin Mattia Lever, 19 vjeçarja nga Shkodra, u vlerësua edhe nga publiku, për kualifikimin arriti ta siguroj nga vota e drejtuesit të ekipit Ricardo Koçante. Që nga mbrëmja e sotme deri mbrëmjen e së dielës, sporti i Durrësit do të hapë portat e tij për edicionin e 4 të evenimentit kulturor Open Port. Në këto 72 orë, përveç koncerteve, ekspozitave, ndeshjeve të futbollit dhe garave të notit, organizatorët kanë menduar të përshtasin të krijojnë një ambient për të ndjekur finalen e madhe të Champions League-s. Për 3 ditë me radhë, nga e premtja deri të dielën, porti më i madh i vendit, ai i Durrësit, do t'jeti hapur për të gjithë ata që dëshirojnë të ndjekin veprimtari kulturore, artistike dhe sportive. Koncerte me këngëtar dhe orkestrina vendase dhe nga Italia, talente të vegjël dhe të rinj të super spektakleve, DJ dhe karaoke, ekspozita të ndryshme, ndeshje e mini futbolli dhe gara noti, animator dhe kostume tradicionale. Janë këto disa prej shumë eventeve që grup mosha të ndryshme do të gjejnë në portin e Durrësit për gjatë 72 orëve. Nuk do të mungoj absolutisht asgjë nga ajo që ka qenë vjetë, përkundrazi ne kemi ideuar, projektuar edhe disa ambiente të tjera për t'ju shërbyer, si thua, të gjitha grup moshave. Madje qytetarët e vjetër të Durrësit të gjejnë edhe ata ato pasionet e tyre, dëshirat e tyre. Ne nga ana artistike, si thua, si producent artistik, kemi menduar për të gjithë brezat, për të gjithë moshat. Ky eveniment, i cili vjen në edicionin e tij të 4 për drejtorin e portit të Durrësit Eduard Ndreu, do të jetë gati për të startuar mbrëmjen e kësaj të premteje, ku çdo kush ka një mundësi më shumë argëtimi. Ne pothuajse kemi kryer tashmë ambientet, i kemi sistemuar, jemi të gatshëm, shpresojmë që nesër kemi publikun që në vit na frekuentojnë. Risja e këtij eventi për promotorin e Open Port, Pandi Laço, i mbështetur dhe nga media partner Televizioni Klan dhe ABC News, mbetet jo vetëm dimensioni i aktivitetit, por dhe këndet argëtuese, të cilat do të ndërtohen me mjetet e portit. E veçanta e kësaj feste, nëse shihni, është që i këtij eventi është që gjithçka këtu bëhet me mjetet e portit dhe gjithçka, siç e shihni, është në lëvizje, vinçat, kondenierët e tjerë, sepse të gjitha ambientet, si thua, realizohen me këto pajisje. Mendojmë që pavarësisht kohës, pavarësisht se çdo na sjelli Zoti, ne do ta realizojmë këtë festë. Për të gjithë sportdashësit nga ana e organizatorëve është menduar dhe një mjedis ku nuk do të mungojë ndeshja finale Champions League. Programi Open Port 2013. Në natën e parë pritet të nisë me një super show me artistë nga qyteti Durrësit dhe nga spektakli 100 vjet muzik, orkestra Spettacolo da Ballo nga Italia e të tjerë. Dhe finalja e madhe e Champions League-s do të luhet nesër në Londër mes dy skuadrave gjermane, Bayernit Munich dhe Borussias Dortmundit. Duket se sot dyja ekipet kanë zhvilluar stërvitjen e tyre të fundit, ndërsa kanë nisur edhe parashikimet orakujt shtazor, të cilët janë të famshëm për parashikimet e tyre edhe në evenimentet e tjera si në kampionatin evropian dhe në atë botror, flasin këtë herë për fitoren e bavarezëve. Kjo përballje do transmetohet nesër në Klan dhe Klan High Definition. Londra do t'jetë e gjermanëve të shtunën, të cilët do të ndjekin ekipet e tyre Borussian e Dortmundit dhe Bayernin e Munichut në finalen e Champions League që do të luhet në Wembley.
Atmosfera është ndezur dhe trajnerët janë në momentet e fundit të punës. Jurgen Klopp ka zgjedhur që stërvitjen e fundit të Dortmundit në Gjermani ta zhvillojë me dyer të mbyllura. Dëmtimi i Mario Götze i ka ndryshuar planet, por kjo sipas Klopp nuk do të ndryshojë lojën e tyre. Bayerni vjen në këtë finale pas 2 dështimeve në 2010 me Interin dhe 2012 me Chelsean. Futbollistët si Bastian Schweinsteiger, ato disfata synojnë t'i kthejnë në motivim. Në vitet e fundit Borussia Dortmundit ka patur më sukses në përballje direkte, por Bayerni i Munichut ka më tepër përvojë në Europë. Të parashikosh fituesin është e vështirë, megjithatë ka nga ata që ja lën këtë detyrë kafshëve. Elefanti Neli, një nga banorët e një kopshti zoologjik në veri të Gjermanisë, ka bërë parashikimin për finalen e Champions League. Neli ka zgjedhur Bayernin. Të njëjtin parashikim si elefanti Neli ka bërë dhe qeni i quajtur Ludwig, ndërsa Oktapodi Iker ka bërë një tjetër zgjedhje për Borussian e Dortmundit fituese. Kafshët dhan parashikimet e tyre, radhën e kanë ekipet në fushë. Finalen e Championship që do të nisë të shtunën në ora 20:45, do të ndiqni direkt në Klan dhe Klan High Definition. I rikthehemi politikës në përfundim të këtij edicioni. Në mënyrë të përmbledhur do të ndjekim aktivitete elektorale të disa partive politike. Kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu u prezantoi studentëve të kryeqytetit programin elektoral, duke shpjeguar se në thelb të tij qëndrojnë vlerat më të mira njerëzore dhe besimi në Zot. Baza e vlerave morale është e lidhur me besimin. Të duash Zotin do të thotë të duash njëri tjetrin, do të thotë të respektosh njëri tjetrin. Dhe shoqëria shqiptare sidomos ka nevojë për këtë lloj marrëdhënie, që të lërë më një anë urrëtitjen, fyerjen, sharjen dhe të gjykojë që diferencat e ideve politik të shërbejnë në radh parë për qëllimet tona njerëzore dhe padyshim për interesat tona kombëtare. Gjatë bashkëbisedimit Mediu theksoi se do të kërkojë asistencë ligjore nga Bashkimi Evropian për zgjidhjen e çështjes së pronës. I pari në listën e socialistëve për qarkun e Elbasanit Bemblushi zhvilloi një takim me banorë të lagjit Skënderbej. Kemi hyrë në këtë fushat për të rikthyer Shqipërinë në punë, u shpreh ai. Punësimi është premtimi kryesor që Partia Socialiste i bën shqiptarëve për këtë mandat, tha Blushi. Kemi hyrë në fushat për të kthyer Shqipërinë në punë. Kemi hyrë në fushat për të futur në punë gjithë burra dhe gra, të cilës kjo qeveri ju ka mohuar vendet e punës apo ja u ka vjedhur vendet e punës përmes korrupsionit, për të futur në punë gjithë të rinj, vajza dhe djem, të cilët kanë mbaruar shkollat, siç rasti shumë për ju këtu, dhe akoma nuk kanë provuar ditën e parë të punës. Ne ju premtojmë gjithëve punë dhe vetëm punë. Kjo është ajo duan shqiptarët sot. Duan të kthehen në punë, duan që shoqëria dhe shteti i tyre të japin një mbështetje. Gjatë prezantimit e Angel Carës si kandidat për deputet Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, Shpëtim Idrisi u bëri thirrje e liderëve politik që të mos sillen si lider kufish, por të tregojnë vizion. Unë ftoj liderat politik shqiptar që mos sillen si lidera kufish, por si lidera vizionar, që i përbashkojmë shqiptarët në ekonomi, në histori, në kulturë dhe t'i bëjmë bashkë si qytetarë europian. Kjo është kauza e partisë sonë. PDI-u përzgjodhi Kavajën për të nisur fushatën elektorale si qyteti lëvizjeve të mëdha demokratike, ku dhe u prezantua me një ekip të përbërë nga ish studentët e dhjetorit të vitit 90. Kryetari i Partisë Demokracia Sociale Pascal Milo u ka kërkuar votën banorëve të Paskuqanit, duke thënë se partia që ai drejton ka dëshmuar se është një forcë konstruktive. Në emër të demokracisë sociale, ju bëj thirrje që të votoni për ne, të votoni për demokracinë sociale, të votoni për një parti politike që i ka dëshmuar Shqipërisë, që u ka dëshmuar shqiptarëve në vazhdimsi, që është një forcë politike konstruktive e qendrës së majtë. Milo tha se vota për demokracinë sociale i shërben të ardhmes së Shqipërisë europiane. Këtu kemi ardhur në përfundim të këtij edicioni lajmesh. Ju falenderoj të gjithëve që na ndoqët. Shikim të këndshëm të programit në vijim. Bashkë miropafshim.